Mrena kulle, i kishim hetu njerëz që janë, edhe ishin konë shumë, na kemi nuk këm ditë, e kom thirrë Dautin, Radi e kom thonë, urgjent, hajde se është situata që shtu mos t'i nëshojmë gjallë, edhe ardhë, si ardhë Dauti, kurrë s'e harroj, me top dore, ka gjujt me predha mrena, e top dore, i ka shti krejt mrena dhe ata janë dalë të shi, s'kanë parogë, sa ke mujtë kem ra. Edhe ju betohna në Zot. Unë e di tash Dauti është kategori shumë e madhe dhe shumë njeri Zoti. Sa herë gjujke rrëzojke ka një. E tonë kem gjujtë ta. Kem ra tash i pej që asoj kanë sulmue pi tana onëve me forca, me artileri, me asi, edhe na jem tërhek në vija tana, po në vija tana. Jem tërhek për ati vend, jem ra pak ma poshtë, të jenë met edhe dy ditë a tri jenë met stërvina ata edhe masanej kanë tërhek që na jem ra. Se këta familjarisht e kanë, është interesant, i konë çuditshëm n'vijë t'frontit, çuditshëm. Njerëz me hec, sikur n'darsëm, preshin, ule, për shembull, shpesh u kërëbafshin, na u, kur s'kanë shu, e qashtu, s'e di. Nga është për mi studiu ata njerëz, nuk e di, janë familje shumë moralisht fort, në ekstrem.